E unë mërgimin e kam përjetu, se jem edhe pensionist i jashtëm, që 25 vjet nuk kemi bo për mërgimtarët kurgjo. A kemi bo për ta shkolla, a kemi bo regjistrim, a di kush sa fëmijët shqiptarë ka në Evropë, a di kush çfarë nevoje kanë ata të shkretë, sa kanë vujtje kanë pasë, sa traumat e luftës, e traumat e mërgimit, e traumat e adaptimit, e traumat e integrimit, a di sa kiametit i kanë. E sa cilën punë, cilën veprim, cilën hap Kosova kish mujt me bo pa ta, pa ndihmën e tyne, pa përkushtimin e tyne. Ata, pikrisht e Enolit është realizua kur thot, "Nënë, mos ki frigë se ke djem në Amerikë." Shkoni shini, për shembull, rrugën e New Yorkut ku janë restoranet shqiptare në New York. Me regjistrimet shqip, me mos me ditë shqip në atë rrugë të jetë pa bukë. Kretë regjistrimet e makinave shqip, kretë regjistrimet e lokaleve shqip, kretë shërbimi shqip. Aty mos me ditë shqip nuk me gjetë. Pyetjet. Dhe se cili prej tyre, deri te ata që janë të veçantë si Musa Snajperisti Kosharës, Snajperisti Kosharës. Do të gjitje për të, përshëndesme. E kena pos para do emisione. Po njeri që ka dhonë krejt që ka pas në Amerikë, ka shiti, ka dhonë, ka ardhë me luftu në Koshare, edhe se jetë brrë. Pyk. Pyk pra. Me ta pyk për një pyk. Po absolut, jetë pyk për një pyk, se pyka e vetë e ka E ka po pyk. Po. Sa dim na për talentet e fëmijëve në mërgim. Sa i kemi angazhu ata këtu. Sa, veç kemi kqyrë sa pare po na çojnë. Sa po muj mi shfrytëzu. Pra, do të Sa vota di po. Ju lutem. Kjo është masë e vërtetë. Do të me pas një farë karari se shteti po i bën 18 vjet. Që ose 18 vjet një shtet, e ke kalu kohën e adoleshencës, ke maturu, dhe Bashkimia Evropiane nuk thotë që je ignorant, je primitiv. Po ka kërkua mu martu, me kriju familje, ti je shtet, ha? 18 vjet me 17 shkurt, i bojmë 18 vjet shtet. Edhe 18 vjet shtet, po e me vendime fëmijaqe. Halo me lyp pare? Ja, këtu dikush e lyp një shuplak, e unë nuk kam folë për këte, edhe s'kam dash me shku në emisionin asnjëherë, deri sa ti bën 18 vjet shtetit, sepse na kanë sha, na kanë fy, na kanë ofendu, s'kanë lënë gjë pa thonë armiqtë tonë për ne. Krejt si s'kanë qenë të vërteta. E tash flasim edhe na kundër e ti thimi se jemi të këqij, jemi kështu, kështu. A pasha besën jemi. Pasha besën ka do pjesë që me të vërtet meritojnë. E ato punë do të me mrri edukimi përmes dënimeve që i bën shteti. Tash është, më falë një moment. Po, problem. Se tash kur shteti i bën 18 vjetë, fillon rindërtimi katastral, që eliminon gjitha hajnit e tokave e mosmarrëveshjet për pronësi.